Përfaqësues dhe specialistë të kombeve të bashkuara po përpiqen të ndihmojnë shoqërinë shqiptare për të kapërcyer goditjet psikologjike në familje gjatë pandemisë dhe dhunës ndaj grave dhe vajzave. Pandemia COVID-19 ka rritur numrin e rasteve të raportuara të dhunës ndaj grave dhe vajzave, ajsa quhet nga ekspertët edhe si pandemia hije ose pandemia e heshtur, sipas një vlerësimi gjinor të zhvilluar nga UN Women në Shqipëri, mbyllja nga pandemia ka ndikuar ndjeshëm në gjendjen e grave dhe vajzave shqiptare. Në atë sondazh u tregua se vërtet masat izoluese patën një ndikim të rëndësishëm në përjetimet psikologjike, veçanërisht të gratë dhe gratë e moshës të punës, që janë në forcat të punës, për shkak të barës ushtuar në familje, kujdesin ndaj fëmijëve, pasigurisë lidhur me të ardhmen e vendit të punës, kujdesit shëndetësor për të sëmurët. Zonja Bulko thotë se pandemia ndikoi më shumë mbi gratë e vetpunësuara sepse ato ndikuan te mungesa e të ardhurave, reduktimi i orëve të punës. Sondazhi vërtetoi shtimin e dhunës në familje, madje nxori në pa edhe nevojën për të përmirësuar ligjin për mbrojtjen nga dhuna në marrëdhëniet familjare. Edhe pse ligji është miratuar që në vitin 2006, ai është përmirësuar disa herë, pikërisht duke parë dhe problematikën e zbatimit, por edhe dinamikat në shoqëri. Shoqëria gjithmonë zhvillohet, forma të reja të dhunës shfaqen, të cilat nuk kanë qenë të shfaqura 10 apo 15 vite më parë. Tashmë flasim për dhunën që zhvillohet në mediat sociale, bullizmi kibernetik apo dhuna që zhvillohet përmes internetit, që është një problem aktual që nuk ekzistonte në kohën kur këto ligje janë miratuar fillimisht. Gjatë pandemisë është vënë re një rritje theksuar e dhunës në familje dhe distancimi social i kërkuar nga mjekësia rriti rrezikun e dhunës me bazë gjinore pasi viktimat izolohen nga shoqëria dhe kanë të vështirë të kërkojnë ndihmë. Gjatë kohës së pandemisë mësohet se janë shtuar ndjeshëm telefonatat nga gratë dhe vajzat në linjat e këshillimit që kërkojnë ndihmë dhe mbështetje për problemet familjare. Mesazhi im është që të kenë gjithmonë besim tek vetja, të kenë kurajo për të kërkuar të drejtat, pasi dhuna ndaj grave dhe vajzave shkelja më rëndë e të drejtave të tyre, të kërkojnë ndihmë, të mos kenë asnjëherë frikë për të kërkuar ndihmë, sepse vetëm kështu do mund të shpëtojnë veten, por jo vetëm, por dhe do japin shpresë dhe shumë grave dhe vajzave të tjera për të kërkuar ndihmë dhe për të realizuar potencialin e plot të tyre në shoqëri. Nga viti në vit në Shqipëri shënohet një rritje e numrit raportimeve të dhunës tek institucionet shtetërore nga gratë dhe vajzat, kjo tregon një rritje të ndërgjegjësimit dhe njohjes së të drejtave të tyre. Ndaj kërkohet që shërbimet shumë disiplinore të shtrihen në çdo skaj të vendit, thonë ekspertët. Sfida e përditshme sipas tyre është mospërgjigje e duhur për çdo rast, edhe pse shërbimet që ofrojnë mbrojtje dhe akses në drejtësi mund të mos funksionojnë si duhet për shkak të kufizimeve gjatë pandemisë. Për Zërin e Amerikës, Iliana Golli, Tiranë.